Po doja që të flisja gjithashtu edhe për politikën në tërsi në Kosovë. Duket se të gjitha partitë opozitare janë kundër kryeministrit Kurti. Madje zoti Haradinaj ka ndërmarrë një mocion për rrëzimin e kryeministrit Kurti. Është në interesin kombëtar shprehet ai për të bërë diçka të tillë. A mund t'ja arri? A i ka numrat? Jo, nuk i kanë numrat opozita për të rrëzuar qeverin Kurti, po si do qoftë, detyra opozita së gjithmonë të rrëzoj pushtetin dhe të vijen në pushtet. Po si do të kuptojmë këtë qëndrim të opozitës bashkuar, le themi, përsa i përket veprimeve të Kurtit? Problemi është ky, që opozitarët në Kosovë dhe njerëzit përgjithsisht nuk kritikojnë Kurtin në pikat e tij më të dobta. Po ata i vinë qafë në pikën e tij më të fortë, në pikën ku ai ka marrë simpatinë e njerëzve në Kosovë, zgjasëve në Kosovë. Para se të niste këtë fushatën për veriun, elektorati, në gjithë anketa të regonin se elektorati i Albin Kurtit është më shumë se sa përgjysmuar. Tani, pas kësaj dhe pas reagimeve të opozitës, simpatia ndaj tij është shtuar. Kjo tregon se sa si madhe kjo. E paqëlluar është betejë opozitës. Opozita në vend që ta kritikojnë në pikat ku ka dështuar. Si madhe populariteti i kryeministrit Kurti, zoti Spahiu? Atët NDI bën anketat të vazhdushme, UNDP bën po ashtu anketat të vazhdushme, sondazhet të vazhdushme, të cilat i prezentojnë edhe kjo ndihet në teren, për shumë, po të tosh në Kosovë, ti jeton nga njëzët tjeshtë, në tarët tjeshtë, ku për shumë, para së saj, opriteti i kryeministit Kurti pa të rënë dukshëm, tani është ngritur. Dhe besoj që në këtë dhe i atribuoni veprimeve të fundit. Po, pa tjetër. Edhe veprimeve të opozitës, shikoni, opozita në vend që ta kritikon atë në fushat ku e ka dështuar tërsisht, në përshemën në kulturë, në asim, në shëndetësi, në infrastrukturë, në ekonomi, në fushat cilat, më thonë, nuk ka përparime, fushat ku ka dështimin, ata po kritikojnë në të njëjtën në fushën ku ai ka suksesin më të madh, sepse tek shqiptarët zakonisht më shumë funksionon xhelozia. Qartë, e kuptoj. Se sa interesi përgjithshëm.